Kryetari i Bashkisë së Kavajës, Fisnik Qosja, shprehet se opozita duhet të vendosë moralin e saj politik në tryezën e bisedimeve me majorancës për reformën e re territoriale. Qosja i bëri këto deklarata në krah të kryetarit Sali Berisha, gjatë një takimi ku diskutua mbi vizionin e opozitës për ndryshimet në hartën e brendshme të Shqipërisë. Por njeriu që bëri thirrje për moral të pastër politik, nuk duket se i përmbahet shumë këtij parimi. Partia Demokratike ka zhvilluar një betejë të fortë kundër aferës së inceneratorëve, duke i konsideruar atë si një prej skandaleve më të rënda korruptive. Opozita deklaron se drejtësia e re nuk e ka hetuar deri në fund këtë aferë dhe nuk ka arritur të ndalë milionat e eurove që përfundojnë në llogaritë e kompanive koncesionare. Në fokus qëndrojnë pagesat për inceneratorin Fantazëm në landfilin e Sharrës. Por partitë opozitare nuk përmendin se pagesa kryen edhe Fisnik Qosja. Në 24 mars 2026, Bashkia e Kavajës kreu një pagesë rreth 3.6 milion lek për Integrated Energy BV. Më 3 mars 2026 u krye një tjetër pagesë 3.7 milion lek. Brenda një muaji janë paguar rreth 70.000 euro. Qosja gjeti në fuqi kontratën e nënshkruar në vitin 2021 me kompaninë koncesionare të Sharrës. Gjatë fushatës ai ishte shprehur se kjo kontratë ishte korruptive, por pasi mori detyrën e moderua qëndrimin. Ai deklaroi se do të negociojë për uljen e kostove dhe se do ta mbajë kontratën. Këto deklarata nuk rezulton të jenë materializuar, ndërkohë që Bashkia e Kavajës paguan tarifën 29 euro për ton mbeturina. Të dhënat tregojnë se prej qershorit 2023, Bashkia e Kavajës ka paguar më shumë se 230 milion lek. Në vitin 2016, u nënshkrua kontrata për landfilin dhe inceneratorin e Sharrës. Por 10 vjet pas nënshkrimit, kompania nuk e ndërtoi inceneratorin. Pavarësisht kësaj, bashkitë paguajnë tarifën e plot. Partia Demokratike ka akuzuar Erion Veliaj për pagesa abuzive, por të njëjtën gjë po e kryen edhe Fisnik Qosja.